Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë se vini në transmetimin e drejtpërdrejtë nga salla e Sezai Surroit në Prizren. Kjo ndeshja paksa më ndryshe, tashmë jemi pjesë e ligës unike, xhiro e 4 kjo, e cila pret dy ekipe Bashkimin dhe Besëlidhjen. Po, shohim edhe formacionin e plotë të ekipit të Bashkimit, Altin Morina, Fis Jashari, Mark Smith, Dirk Williams, Valon Bunjaku, Eric Cobbs, Besim Bytyqi, Wendell Green dhe dy të tjerë të cilët janë Denis Koçi, Samir Zekiqi dhe Meriton Ismaili. Se Brian Berna, Marvin Prodani, Joshua Engel, Gilbert Weeks, i cili nuk do të luajë për shkak të lëndimit, në fakt është në pikëpyetje sipas trajnerit të ekipit të Besëlidhjes, Vincent Grazhdani, Xander Bowles, Xhersidon Hajdari, Leon Alimani, Noel Heba, Eldi Hysa dhe Enes Bilali. Që është pjesë e ligës unike. Bowles, Bowles, një ndër lojtarët kyç në ekipin e Besëlidhjes, depërtimi është i mirë në mesin e dy lojtarëve pa opsione. Shtyn topin për Altin Morinën, i cili gjuan për tre, tentimi i dytë, dhe kësaj radhe, nën presion Altin Morina, me një treshe, Max Smith, për Altin Morinën, në kërkim të treshes së dytë, dhe shënon. Të gjitha pikët nga ai, tjetër lojë në pjesë të lirë, gjithçka në rregull me të, Green Junior për tre, i saktë është dyshe vetëm në situatën dhe topin Zekiqi. Gjuajtja për tre dhe ka pikë nga Marcelius Carrick. Green Junior për tre, Junior shënon mbi duart e Marvin Prodanit. Pikë në këto 5 minuta e sa lojë dhe Zekiqi do të bjerë me një top të vjedhur dhe pasimi para. Pikë e lehta. Bowles, gjysëm distancë i pambuluar, është i saktë. Pikën e tij të 5, shënon një treshe, në anën tjetër Williams gjuan për tre dhe shënon. Dhe shikon drejt Xhemal Xhelal Muminit, i cili nuk akordon asgjë dhe pasimi është i mirë në atë pjesë të lirë për blloku nga Cobbs. Are për ekipin e Besëlidhjes dhe Age në këtë aksion të fundit. Bernard kërkon korridorin për të hyrë dhe jashtëzakonshëm më i shkurti në Carrick shkon dhe deri në formë me tabelë, është i saktë edhe kësaj radhe, 5 pikë të fundit. Max Smith, loja statike Bashkimit, gjuan për tre dhe Green Junior shënon e shpëton situatën me shumë afër Williams për një tjetër treshe dhe shënon me hap të hezitueshëm Meriton Ismaili gjuan për treshe dhe shënon në moment të fundit tentimeve. Një pasim i vështirë për Weeks, i cili bën pranimin e topit dhe bën pikë. Depërtimi është i pjesëshëm, Carrick për tre, është i saktë. Meriton Ismaili, Ismaili me Eurostep, and one, pikët pranohen. Junior gjuan për tre, shënon. Wendell Green Jr. për Samir Zekiqin. Cobbs në mes e dy lojtarëve, Cobbs është i saktë. Weeks, 2 sekonda për aksion, Weeks gjuan, shënon. Jo nga dëshira, në anën tjetër, qarkullimi fenomenal, kërkohet vetëm një treshe. Altin Morina, rrëmbehet topi nga Carrick dhe do të kemë pikë të lehta me këtë ngulitje Smith, Eric Cobbs, Bunjaku me dy hapsh. Age për tre. I saktë. Joshua. Për Max Smith, i cili rregullon nishanin e sjell pikët e para për Max Smith në këtë takim në anën tjetër kundërpërgjigja në masë të njëjtë. Edge gjuan për tre, ka shënuar 2-3, shënon edhe këtë. Topin për Wendell Green, i cili bllokohet kësaj radhe. Cili topin jashtë Dirk Williams për tre, është i saktë. Afro për të organizuar gjuajtja për tre. Depërtimi i tij, ndalet, pasimi është për Age, pasimi për playmakerin dhe aksion Dirk Williams për tre është i saktë. Williams, Weeks, diagonale, Age për gjuan për tre. humbje. Williams gjuan për 3 dhe shënon. Kemi time out, sa pikë të shënuar. Hysa shkon vetë deri në fund dhe shënon Williams. Nuk të bëj shumë dallim kjo. Ndonëse shënon me and one. Dhe këtu përfundon ky takim. Të nderuar shikues, Bestiria fiton në Prizren me rezultat 70 84 76, një fitore plotësisht e merituar e musafirëve.